Mun flisni për marrëdhënien tuaj me Antonelën? Çfarë ndodhi? S'kemi marrëdhënie fare. S'kemi pas ndonjë marrëdhënie. S'kemi pas asnjë lloj marrëdhënie, s'do kemi ndonjëherë marrëdhënie. Po për postimin tënd në Instagram. Po postimi në Instagram është sqaru stërsi. Po ta sqare prapë edhe ty me që m'ke arrestu, thot. Qose do t'lirohesh, mund të sqarosh, qose nuk do. Po, po, jo më prapë pun. Të pëlqen shoqëria me Armandin? E, na pëlqej që kështë që gjenja, në shpirt? Po, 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 a shumë e vërtet. Armand, do uj? Ja, ku kam, ja. E, uj të tjetë vetëm kërë është të teja. E që po të thoja unë ty pra, që së në prena si jarë. Ka që në... E ti, e shumë. Ka që në... Postim figurativ, si të thush. Se... Në këtë vit ku jemi, do më thënë një postim sa duhet vogli racist bosh. Të kapin të fusin mrejnë, i me që një të dalësh me litare rrugëve, këpëton. Këshu ju t'ishte gjo kriminalja, jo. Do isha bo kriminel shumë para, këpëton. Siç u përcoll ato 3-4 ditë që u bë debati në studio, Elvisi kështu, Elvisi ashtu. E para, e dyta. Fakti që unë sem diçka, e ti s'ke kapacitetin ta kuptosh, ti po të marr shembull, zoti po. S'ke kapacitetin ta kuptosh, nuk është problemi dhe as faji ime, kupton? Do të thonë, unë sem diçka, ti e ke kuptuar? Kjo është problemi joti, nuk është problemi im. Kështu që unë s'kam pse sqaroj veten se çka kam dashur të them, çka s'kam dashur të them, çka në kuptimin kishte, çka s'kishte, kupton? Është postu me një far mesazhi. Ku i di dogji e majt. Pra ti po thua që postimet tua janë aq thella sa njerëzit e përputhen janë. Janë thella për ata, po jo se janë të thella. Kurse unë mendoj shumë të thjeshta për të kuptuar, mendoj unë. Do të thonë shefni litar aty, tani nuk do të thotë që të erdhi me litar Elvisi ke shtëpia me të varë, kupton? Shefni litar do të thotë që ti ke bërë diçka gabim, që në një farë mënyrë meriton dënim, e kupton? Dënim jo me litar. Vitet 1600 i kanë pas varë ato shtrigat atje në Massachusetts, e kupton? Ne jemi 400 vite më vonë. Po ta llogarisë është thellë thellë, e kupton? Kështu që nuk mendoj se ishte aq i nevojshëm, por gjithsesi duhet ta kuptosh zoti prokuror se si funksionon bota e televizionit, si përdoren gjërat për arsye të ndryshme, kështu që unë kam. Më sa kam parë, dhunë nga jashtë, nuk është se ishte ndaj qëllim, kush e di se çfarë. Pavarësisht gjithçka që u bë shumë e madhe, u egzageru komplet, sidomos nga opinionisti, për mendimin tim ishte e tejkaluar çdo normë. Qoftë logo si është që një sekond. Qoftë logo si është që duroi kaq shumë se vallai ti lloj të bërtase ai vetëm se t'jape